Vizituan ngrohtore në lindje në Shkup, pas shka Ministri Ekonomis Kreshnik Bekteshi dhe Drejtori Elektranave të Maqedonis Vasko Kovacevski, i siguruan banorët e krye qytetit se do ketë mjaftueshëm energji termike deri në fund të sezonit të ngrojes. Gjatë sezonit të dimnit, dua të garantoj të gjithë qytetarët se të gjitha paraprigaditjet janë bërë dhe qytetarët të mos krijojnë asnjë fallë paniku, për shkak se kapacitetet e institucioneve janë në nivelin e duhur, pregaditjet e teknologjisë janë në nivelin e duhur dhe të gjitha anvisritë, kompanitë mikro, të vogla dhe të mesme në kontinuitet do jenë të furnizuara edhe me energji termike edhe me energji elektrike. Drejtori Elektranave Vasko Kovacevski tha se është siguruar energji deri në fund të muajit tetor dhe pavarësisht se si do funksionojë rrjeti privat i gazit Teto. Kovacevski beson që me menaxhimin e të gjitha kapaciteteve në vend do e kalojmë me sukses këtë sezon ngrojeje. Toplinska energia vo našite toplani koji što gimame pod zakup pod akcionarsko to društvo Adora vo toplanite istok i zapad. Utrinava vo 5:50 часот беа пуштени топланите при температура од 9 степени. Истите работеа до 9 часот и 15 минути, кога се постигна надворешна температура од 12 степени. И при тоа во овај период беа испорачани 997 мегават часови топлинска енергија. Sa i përket furnizimit me energji elektrike, Ministri Ekonomis theksoi se në pjesën e tregut të regulluar, anvisrit, konsumatorët e vegjel dhe pjesa e tregut të lirë do të furnizohen vazhdimisht me energji elektrike nga objektet vendore gjatë gjithë sezonit dimror. Bekteshi pashtu tha se Maqedonia e Veriut nuk varet nga vendet e tjera dhe se jemi përgatitur të mbulojmë gjithçka brenda vendit, në mënyrë që të mos kishim rritje të çmimeve dhe të mos vareshim nga ajo që do të ndodhte në rajon, në Evropë apo globalisht.